Lamtumira e fundit legjendës së boksit Muhammed Ali do t'i jepet ditën e premte. Familjarët njoftuan se kushdo që dëshiron do të ketë mundësinë ta nderojë në vendlindjen e tij në Louisville në Kentucky, ku do të mbahet një procesion dhe funerali pas një ceremonie private ditën e njëjtë. Një fjalim për para të pranishmëve do të mbaj ish presidenti Amerikan Bill Clinton, por dhe komediani Amerikan Billy Crystal dhe gazetari sportiv Brian Gamble. Muhammed Ali u nda nga jeta një ditë më parë në moshën 74 vjeçare pas problemeve me frymëmarrjen, të komplikuara si pasojë e sëmundjes së Parkinsonit nga e cila vuante. Ish kampioni i botës në peshat e rënda është vlerësuar si sportisti më i madh i shekullit të fundit. Gjatë karrierës së tij, Muhammed Ali siguroi 56 fitore dhe vetëm 5 humbje, duke u bërë boksieri i parë që fitoi 3 herë titullin botëror në peshat e rënda.